Mirë, në këtë momente kam shumë kënaqësi të ftoj një këngëtare shumë të suksesshme, shumë të dashur. Kam vënëri diçka tek ajo. Më takon që ta shoh mbas edhe nëpërmjet Facebookut, po kohët e fundit kemi parë pak si shpesh së bashku dhe kam vënëri që është shumë e dashur me të gjithë kolegët e saj, me të gjithë artistët. Dhe ajo dashuria i buron nga shpirti, nuk janë kështu, nuk është dashuri në thojza. Me shumë duar trokitje nga ana juaj, unë ftoj Anjeza Ndoj. E ëmbël dhe dashur si gjithmonë. Faleminderit shumë për prezencën tënde. Shumë faleminderit. Dhe kohët e fundit kemi vënë re që e tërë karriera jote artistike është fokusuar në Art Center Blue Sky. Je gjithmonë prezente. Është vërtet. Erdha për një këngë dhe ngela këtu, sepse më të vërtet kam gjetur një ngrohtësi gjëra se ndonjëherë si gjithë këngëtarë dhe kolegët e mi të mrekullueshëm, të përshëndes special çiftin Brahusha, Gzimin dhe Mozën për cilën kërkoj një duartokitje, sepse më të vërtet bën një punë shumë të madhe për ne artistet. Edhe ty si prezantuese që të maj men që para shumë viteve që kemi qenë bashkë. Faleminderit shumë që në emisionin e ku kanë qenë të ftuar grupi Aurora. Po, sigurisht. Mirë, faleminderit. Përshëndes të gjithë kolegët, ju uroj suksese special grupin Diamant më të mirin në vend. Një duar trokitje edhe për drejtuesin artistik sonte, Arben Dema. Unë i përfshiva gjithë. Mirë, çfarë ke zgjedhur sonte për të na interpretuar? Sonte kam zgjedhur dy këngë, me që janë hitet verore, kanë adrenalin, kanë pak ritëm. Njëra është e përpunuar, ndërsa tjetër në kam bëtë tekstin vetë, një muzikë e përpunuar nga muzikanti jonë që punojmë bashkë, Altin Tomën, dhe do t'i përfumoj këtu të dyja, njëra për herë të parë dhe tjetra është pashpunim. Me që tekstin e keni shkruar vetë, a është për jetim? Jo, maj, është një këngë adrenalin verore. Shpresoj të pëlqejnë. Të urej shumë suksese. Shumë faleminderit.